Tashe dy vite nuk e ka një zyre në objekt të komunës. Nën kryetari për komunitete në komunën e Fushë-Kosovës, edhe pse u zgjodh me shumicë votash, nuk e mori postin e tij deri këtë javë. Kjo sepse Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal, në krye me Elbert Krasniqin, nuk e pranoi emërimin e tij duke u bazuar në një udhëzim administrativ. Kjo sipas nën kryetarit i ka dëmtuar më së shumti komunitetet jo shumicë. Ministri nuk më ka dëmtuar vetëm mua, po i ka dëmtuar gjithë ato komunitetet. Veç 2 viteve që kanë kalu mandat, ne nuk mi mujtë asgjo me bo. Vendimi i më apëllës ishte bazuar në udhëzimin administrativ 02-2020, si pas të cilit në kryetari duhet t'i përkas komunitetit nga i cili ka mësë shumë t'i pjestar në Fushë-Kosovë, kjo i cili është Ashkali. E pasi komuna Fushë-Kosovës nuk të rriqe nga vendimi, më apëllë dërzoj padi në gjukatën themelore. Kjo padi u refuzua si e pabazuar. Si pas kryetarit të Partisë Liberale Egyptiane, Ministri Krasniqi e shkeli ligjin për shkak të inateve politike. Vendimin i marur në shkurt të vitit 2022 është vërtetuar nga ana gjykatës themelore që ka qenë vendimi drejt dhe ligjor dhe kushtetues. Të gjitha veprimet që janë ndërmarrë prej asaj kohe nga ana ministrit e zotit Elbert Krasniqi kanë qenë vendime arbitrare. Arsyeja kryesore është sepse ne me ministrin, i cili është po ashtu ministër, i cili takon komunitetit egjiptian, e kemi një rivalitet politik. Berisha shtoi se ministria u dhequr nga Krasniqi do të duhej të bënte analiza më të mira të ligjit. Është parim kushtetues aktet, rëndësia akteve, domethënë sipas hierarkisë që kanë rëndësi kushtetuta, ligjet dhe pastaj udhëzimi administrativ. Se një ministër do duhej ta dinte këtë parim, është parim elementar, ka kërkuar që të anulohet, domethënë të anulohet vendimi duke u thirrur në një udhëzim i cili është antikushtetues dhe antiligjor. Në anën tjetër, të shtatin toj të marrë një përgjigje edhe nga ministri në fjalë Elbert Krasniqi. Për të gjitha akuzat drejtuar kundrejti, ministri i administrimit të pushtetit lokal Elbert Krasniqi nuk e kishte të mundshme të flasë për arsye se ndodhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në mënyrë që të ndryshoj ky udhëzim administrativ, institucioni avokatit të popullit ka bërë 2 kërkesa në MAPL, por ende nuk është ndërmarrë asnjë veprim.